Maqedonia e Veriut e ka votuar ligjin për prokurorinë publike të hartuar nga Ministria e Drejtësisë dhe me këtë gjest ka evituar krizat e reja politike si dhe ka hapur dyert e vendit për antarësim në Bashkimin Evropian. Ku vendi Maqedonisë së Veriut është shpërndar me votat e të gjitha partive politike në pushtet dhe opozitë, duke i hapur rrugën mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare më 12 prill. Zgjedhjet ishin paralajmëruar që në tetorin e vitit 2019 nga ish-kryeministri Zoran Zaev, pasi Maqedonia e Veriut në samitin e Bashkimit Evropian nuk arriti të marrë datën e bisedimeve të antarësimit në BE. Paraprakisht me 80 vota për dhe 6 kundër, Kuvendi i Republikës së Maqedonisë së Veriut votoi ligjin për prokurorinë publike. Fillimisht ligji nuk kaloi, pasi për votuan vetëm 74 deputet, ndërkaq kreu i kuvendit, Tajrat Xhaferi, anuloi votimin në arsyetimin e pengesave teknike. Pas kësaj ndërhyrje procedurale kërkoi deputetja Liljana Popovska dhe deputeti Ferit Muhiç. Pas ndërhyrjes procedurale të Popovskës dhe Muhiç, Xhaferi sërish e vendosi ligjin në votim. Me çrast pro ligjit votuan 80 deputet dhe kundër ishin vetëm 6 deputet të VMRO-DPMNE-s. Ligji për prokurorinë publike kishte shkaktuar debate të shumta publike me arsyetimin se nuk paraqet formën më të mirë për ngritjen e profesionalizmit, por edhe për procedimin e të gjitha lëndëve gjyqësore, qofshin ato edhe në fazën parahetimore. Dallimet kryesore mes partive kishin të bëjnë me nenin 110 të ligjit që përjashton përdorimin e bisedave telefonike të përgjuara në mënyrë ilegale si bazë për ngritjen e padive të reja, por lejon përdorimin e tyre vetëm si indikacione. Kjo zgjidhje shpëton nga ndjekja disa zyrtarë të opozitës të akuzuar për disa vepra penale, por jo edhe shumë të tjerë që po ashtu janë të akuzuar për vepra të ndryshme penale. VMRO-DPMNE e ka kundërshtuar ligjin pasi kërkonte që të gjitha veprat penale të ngritura mbi dëshmitë e materialeve të përgjuara telefonike të anulohen, ndërsa gjithashtu ka akuzuar se përmbajtja e ligjit është hartuar në atë mënyrë që amniston zyrtarët e qeverisë aktuale, përfshirë sipas saj edhe vetë kreun e partisë qeverisë së TLSD-m Zoran Zaev. Miratimi i ligjit për prokurorinë publike në Maqedoninë e Veriut ishte pasuar me shumë pauza për shkak të mosmarrveshjeve ndërmjet pushtetit dhe opozitës lidhur me procedurën e miratimit të këtij ligji, që ishte vendosur sikush nga socialdemokratët e ish-kryeministrit Zoran Zaev, para se të shpërndahet kuvendi dhe vendi të shkojë në zgjedhje më 12 prill. Përderisa pushteti ka theksuar se ligji për prokurorinë publike është në harmoni të plot me kërkesat e Bashkimit Evropian për realizimin e reformave në sistemin e drejtësisë, opozita ka drejtuar akuza se me këtë ligj synohet të shpëtohet pushteti nga krimet e bëra. Përplasjet rreth ligjit për prokurorinë publike dhe mosmiratimit të njëjtit mund të çonte edhe në prolongimin e zgjedhjeve për të cilën gjatë 6 muaj më parë u dakorduan krerët e partive politike parlamentare që të njëjtat të mbahen më 12 prill. LSDM, duke pasur parasysh rejtingun e saj dhe shumë arsye të tjera, ka tentuar që të gjej pretekst për të shqyrë zgjedhjet me qëllim që të gjej një kohë shtesë për të rregulluar rejtingun e partisë dhe disa punë të papërfunduara, e që do t'i kushtojnë shumë LSDM-s në këto zgjedhje. Acarimet shkuan aq lart saqë sekretari i LSDM-s kishte shkruar se është koha që LSDM të formojë shumicë të re parlamentare dhe të punojë për zgjedhje të rregullta dhe jo zgjedhje të parakoshme parlamentare, në rast se edhe më tej pengohet sjellja e ligjeve të rëndësishme. Kjo deklaratë e ashpër në një farë mënyrë i thoshte se do ta largojë BDI-n nga koalicioni aktual qeverisës, duke tentuar që të siguroj partitë të tjera shqiptare për partner qeverisës. LSDM e dinte se e kishte të vështirë ta realizonte këtë qëllim, por me këtë deklaratë ata e goditën fort BDI-n, duke i bënë me dije se në të ardhmen nuk e kanë për qefi si partner qeverisës, duke akuzuar se kjo parti po bashkëpunon me VMRO-DPMNE. Përpasoj erdhi deklarata e kryetarit të kuvendit, i cili tha se ata janë në gjendje të kalojnë në opozitë deri në datën e mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare, duke mos bërë kompromis nga ajo për çka arritën ujdin në takimin e liderëve të presidentit i shtetit. Ngjashëm edhe opozita Maqedonase VMRO-DPMNE kishte paralajmëruar se nëse deri të dielën më 6 me shkurt nuk shpërbëhet kuvendi, Maqedonia e Veriut do të hinë një krizë të re të thellë politike. Kërkesa e Zaevit për të siguruar 2/3 e votave për të votuar ligjin e prokurorisë publike u plotësua dhe në një farë mënyrë ai shpëtoi qeverisjen, vetveten dhe i detyroi partitë të tjera që të votojnë këtë ligj. Miratimi i këtij ligji do të përdoret edhe si argument shtesë në Bruksel që të hapen sa më shpejt negociatat me BE-n, ndërkaq po në rrugën euroatlantike do të bëhet fushata e Zaevit për zgjedhjet e ardhshme, por sa do të lënë gjurmë mes partnerëve të koalicionit për plasjet për këtë ligj, pritet të shihet në fushatën zgjedhore dhe gjatë formimit të qeverisë.